NATO do të nisë një nga stërvitjet më të mëdha në Baltikë. E pagzuar me emrin Hedgehog, stërvitja do të zhvillohet në Estoni gjatë dy javëve të ardhshme. Në trajnim do të përfshihen 15.000 trupa nga 10 vende duke përfshirë Mbretërinë e Bashkuar, SHBA-t dhe dy vendet që po aspirojnë të hyjnë në aleancë, Finlanda dhe Suedia. Pavarësisht se ishin planifikuar shumë përpara se Rusia të fillonte pushtimin e saj në Ukrainë, stërvitja tani po zhvillohet në një moment tensioni të rritur ndjeshëm midis NATO-s dhe Moskës. Në kontekstin e pushtimit rus, ushtrimet janë shumë simbolike për shtetet baltike pasi ato synojnë të testojnë aftësinë e tyre për t'u përgjigjur një inkursioni të ngjashëm nga forcat armike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.